Katastrofat mjedisore nuk kanë të ndalur në qytetin e Shkodrës, madje edhe në mes të ditës për parasyve të gjithve. Rrethëm dha aty janë konstatuar në orët e pasdrekës në zonën e bypassit, në hyrje të qytetit të Shkodrës. Gjithçka ka ardhur si pasojë djegjes së mbeturinave, një fenomen që nuk është i ri që për çuditë të gjithve vijon të kalohet në heshtje të plotë dhe me indiferentizëm, si nga pushteti vendor, ashtu edhe nga inspektoriati i mjedisit, që duhet të ndërhyjë me forcë në të tilla raste për ndëshkimin e përgjegjësve. Ajo që prodhon djegja mbetjeve përveç ndotjes mjedisore është edhe një përhapje së mundjeve të rënda kancerogjene që çdo institucion normal dhe në një vend demokratik do ta vinte përpara përgjegjësive. Bashkia e Shkodrës po tregohet e paaftë të menaxhojë territorin dhe këtë po e dëshmon çdo ditë më së miri me mbetje që lulzojnë ngado e që digjen sikur të ishte diçka fare normale. Nga ana tjetër, përballë këtyre rasteve skandaloze, nuk rri pas edhe inspektoriati i mjedisit, i cili ka detyrim ligjor të monitorojë bashkitë dhe subjektet që prodhojnë të tilla situata e të mos kursej masat ndëshkimore me job. Pasojat po i vojnë qytetarë të Shkodrës që durojnë të tilla katastrofa mjedisore që shfaqen në zona të ndryshme e që nuk janë asgjë më shumë veç se vetvrasje që i bëjnë vetes.